Pas tërmetit të 26 nëntorit, 6 banesa në Malesinë e Mokrës në Pogradec janë klasifikuar si të pabanueshme. Specialista emergjencave civile në bashki bëri me dije se këto shtëpi kanë pësuar dëmtime në strukturë dhe përbëjnë rrezik për jetën e njerëzve. Ndërhyrja në këto banesa dhe rikonstruksioni I tyre, pothuajse është I pamundur për shkak të ndërtimit me gur. Ndërkohë në qytetin e Pogradecit, pallatet dhe shtëpitë private nuk kanë pësuar dëme serioze dhe nuk përbëjnë rrezik.